Përdorimi substancave narkotike nga tinejgjerët po sfidon jo vetëm familjet, por edhe shkolla dhe shoqërinë tërësi. Dhe aktivistët e shoqërisë civile, mjekët e fushës dhe zyrtarët e pushtetit lokal të Ferizaj kanë thënë se gjendja është alarmuese. Panelistët e konferencës së organizuar nga qendra Rijeta në Ferizaj kanë theksuar se të miturit vazhdojnë të jenë përdoruesit më të mëdhej të llojeve të ndryshme të drogave, duke ulur edhe shkallën e përdoruesve të tyre në nivel vendi. Drejtoresha e Rijetës, Arjeta Musliu, ka thënë se gjatë 5 viteve prej themelimit të qendrës së saj për rehabilitim, ndim kanë kërkuar mbi 5000 përdorues të varur ose qytetarë që së paku një herë kanë provuar substancat narkotike. Numri të doja ta thoja që është në ulje, po fatkeqësisht që mosha është në ulje, sepse fëmijët e moshës 10 vjeçare po përdorin drogë. E më lart, mund të them se llojet e drogave fatkeqësisht që po gjindën për përdoruesit drogave pa ndaj problem të madh. Në aktivitetin e mbajtur në kuadër të nëntorit të shpallur muaj i vetdijësimit ndaj dukurive negative, neuropsikiatri Ferid Agani ka thënë se pas luftës, familja kosovare megjithëse ishte munduar të ruante koezionin, fazës së rimëkëmbjes ekonomike ja kanë parë sherrin të rinje të lënanash nga shoqëria me institucione të breshta shoqërore. Çdo herë më shumë familja është duke u lodh me këto përpjekje. Dezintegrimi i strukturës familjare, prej bashkive familjare të mëdhaja në familje nukleare, ka pur problemet e veta. Psikiatri Borimeta ka folur për ndikimin e drogave të përdoruesit. Ai ka thënë se aktualisht llogaritet se në Kosovë janë mbi 40000 përdorues drogash. Dhe të nderuar mësimdhënës dhe drejtor, po që se një familje tillë ekziston në shkollat juve në klasë të juaja, ku ju frekuentoni me më tepër se 32, 3, 35 nxënës në klasë të juaj, tendenca por me ndiku një nxënës i tillë është multiplifikuar në 4. Para me ndonjë një nxënës në klasën e juaj me 35 nxënës ku duhet të tiket edhe 4 pjesëmarrës të jetë. Albion Sherifi, shef i kabinetit të kryetarit të Ferizajt, ka thënë se Agim Aliu që prej vitit 2017, kur u rikthye në pushtet, i kanë mbështetur familjet Ferizaja ose në forma të ndryshme. Të armën e çështë projekcionat tona zhvillimore, është dhe ndërtimi qendrës së rehabilituese për përdoruesit e droga, përkatësisht të substancave narkotike, dhe që si synim ka pra që të shëndrodhin në dhe kompleksi që do t'i trajton të këto dukuri. A i ka thënë se Feriza është komuna e parë në Kosovë që ka angazhuar sigurim privat në shkolla, me gjitha të gjatë aksioneve të ndryshme të policisë në përshkollat e qytetit, nxënëse u ishin gjetur edhe mjetet e forta që mund të përdorën për sulme të ndryshme.